Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Konsumoni 30 kokra qeshi për 3 ditë me radhë, ideale për të kuruar këto probleme. Qeshit janë në padyshim një super ushqim i stinës së verës. Të buta dhe gjithashtu plot me element të mirë për organizmin mund të ofrojnë shumë përfitime në dobi të organizmit tuaj. Ato janë gjithashtu një nga produktet më të mira të sezonit të verës në dobi të trupit dhe shëndetit. Vetëm një tasë me tyre përmban 90 kalori dhe është i pasur me vitaminën A, vitaminën C, dhe konsumi këti frutit të vogël plot me shije i dhuron trupit tuaj shumë antioksidant, të cilën ndihmojnë gjithashtu edhe në uljen e kolesterolit dhe mbi peshës. Krasë këtyre vlerave, ekspertët thonë se qershit ndihmojnë organizmin edhe shumë drejtime të tjera. Në këtë video do të listojmë disa nga vlerët e jashtëzakonshme që mund të përfitoni nga kokrat e qershive. Qershit janë një burim i mirë i antioksidantëve dhe për këtë arsye ndihmojnë gjithashtu edhe në rigjenerimin e kockave. Dhe janë një produkt shumë i vlefshëm edhe për shëndetin e tyre. Mjekimi lidhur me reduktimin e acidit nitrik është një nga faktorët kyç kundër problemeve të shëndetit të kockave. Gjithashtu janë një nga vlerat më të çmuara në dobi të organizmit edhe në sjelljen e përfitimeve të tyre. Qershit janë një nga produktet më të mira për shëndetin e përgjithshëm, dhe si të tilla ndihmojnë në parandalimin e komplikacioneve tuaja shëndetësore. Me lidhjen e reduktuar të acidit nitrik është një faktor kryesor për largimin e problemeve të artritit reumatoid dhe problemeve të osteoartritit. Qershit janë një zgjidhje natyrale në dobi të organizmit, të cilat gjatë sezonit të tyre mund të ofrojnë shumë përfitime në dobi të organizmit dhe të parandalojnë gjithashtu një sër komplikacionesh. Si pas një studimi të Universitetit të Bostonit të Amerikës, konsumi këti fruti ul me të pak të 35% shanset e dhimbjeve dhe kockave. Dhe është një nga produktet më të mira ushqyese e cila mund të ndihmoj në regenerimin e organizmit tuaj dhe në sjelljen e vlerave pozitive të ti. Qershit janë një nga produktet më të mira ushqyese në dobi të trupit, dhe si të tilla ndihmojnë gjithashtu edhe në vlerat të larta ushqyese. Qershit parandalojnë inflamacionet të organizmit dhe problemet të presionit të lartë të gjakut, duke ndihmuar kështu edhe në stabilizimin e gjendjes suaj. Për të gjithë personat me diabet, qershit mund të jenë një zgjidhje dure qëndrueshme e shëndetshme. Si të gjitha frutat me ngjyrë të kuqe, edhe qershit ndihmojnë në rregullimin e niveleve të sheqerit në gjak. Antioksidantët sipas tyre ndikojnë duke reduktuar me 50% problemet e insulinës në gjak dhe duke ndihmuar kështu edhe në shëndetin e një diabetiku. Qershit ndihmojnë në shëndetin më të mirë të zemrës. Qershit e afta ndihmojnë në përmirësimin dhe parandalimin e problemeve kardiovaskulare. Nëse i konsumoni vazhdimisht do të parandaloni riskun e prekjes nga problemet dhe atakut në zemër. Qershit ndihmojnë gjithashtu në reduktimin e yndyrnave të këqija në gjak, duke u dhuruar kështu një trup më të shëndetshëm. Një dietë e pasur me qershi mund të ulë rrezikun e prekjes nga probleme të ndryshme siç mund të jenë gjithashtu edhe radikale të lira. Qershit janë një zgjidhje përkatëse me shumë përfitime në dobi të organizmit dhe mund të ndihmojnë gjithashtu edhe në shëndetin më të mirë të trupit tuaj. Sipas ekspertëve, qershit ndihmojnë në rregullimin e radikaleve të lira. Ato janë një produkt shumë i mirë sidomos për moshat e treta. Qershit ndihmojnë në përmirësimin e memorjes. Janë një burim shumë i mirë i antioksidantëve dhe një shëndet i mirë i memorjes. Ky frut ndihmon edhe trupin të përmirësojë funksionet e tij dhe të përmirësojë memorjen ndër vite. Konsumi një tasi me qershi në ditë mund të ndihmojë gjithashtu edhe në rregullimin e orës së brendshme të trupit në ciklin e gjumit të njerëzve. Kjo pasi janë të pasur me melatonin, një enzimën që ndihmon në qetësimin e organizmit. Këshillohet të konsumoni qershi vazhdimisht në dietën tuaj, pasi vetëm kështu do të arrini të stabilizoni edhe shëndetin tuaj të përgjithshëm. Këshillohen që qershi të përfshihen me patjetër në dietën tuaj ushqyese si një ndihmë shumë e mirë për organizmin dhe parandalimin e një sër komplikacionesh. Qershit janë një burim i pasur i antioksidantëve të fuqishëm që kryesisht gjenden në fruta dhe perime që kanë ngjyrë të kuqe, vjollcë dhe të errët. Konsumi i tyre është një jonë e mirë në çlirimin e dhimbjeve të sëmundjeve, siç mund të jetë edhe artriti. Kohët e fundit është zbuluar se lufton pa gjumësinë dhe dhimbjet muskulare. Kjo falë natyrës së saj antiinflamatore dhe vitaminës C dhe antioksidantëve që përmban.
Si pas studimeve ku bazohemi si pas Healthline, vlerat antiflamatore të qërshive ndihmojnë të fleni më mirë. Në ditët e ngrohta qërshit janë një zgjidhje e jashtëzakonshme shishme dhe freskuese. Zakonisht ushqimi I darkës me këto fruta bën një ndryshim thelbësor në shëndetin tuaj. Zvendësoni ushqimet e darkës me këto fruta dhe bëni një ndryshim thelbësor në shëndetin tuaj. Gjithsesi është e rëndësishme të mos e teproni me konsumin e qërshive në mënyrë që të merrni vetëm vlerat dhe të mos keni efekte negative në trupin tuaj. Thonë se njëra treq tjetrën dhe me të vërtet duket se të filloni të hani qërshi në dietën tuaj do të arrini të ofroni trupit më shumë përfitime dhe laksativ që ndihmojnë kundër problemeve të dispepsive. Prandaj është më mirë që në bazën tuaj ditore rekomandohet që të konsumoni të paktën 150 gram me qërshi, të cilët janë një burim shumë I mirë I vitaminës A, vitaminës B1, B2, B3, B6, C dhe K. Gjithashtu dhe mineraleve të kaliumit, të kalciumit, hekurit, bakrit, manganit, magnezit, fosforit dhe zinkut. Qërshi, përveç se janë të pasura me fibër dietike, me celulozë, me pektina, acido organike, si që është për shumbull acidi malik, citrik, ka në disa veti të mira për organizmin tuaj. Antioksidante që gjenden të qërshi, si që është likopeni, ka efekte analgjezike dhe antiflamatore, dhe për këta arsye, është një produkt shumë I mirë edhe kundër problemeve të artritit. Antiocianina dhe elementet të tjerë që gjenden të qërshit ndihmojnë në shtypjen e simptomave të astmës dhe të alergjive, stimulojnë prodhimin e kolagenit dhe lehtësojnë gjithashtu inflamacionet e muskujve dhe ngërçet e muskujve. Kështu lëngu I qërshive është provuar të jetë shumë I dobishëm për atletët të cilët mund të lehtësojnë dhimbjet e muskujve pas vrapit dhe aktiviteteve të tjera intensive. Qërshit përmbajnë celulozë, sheqerin, miullët, glicemik që trupi hyn në thith nga dalë. Prandaj ky frut është shumë I përshtatshëm për diabetikët. Përveç se duhet t'i hani njëra pas tjetrës, mundohuni gjithashtu që t'i përdorni edhe në receta të ndryshme, sidomos edhe në përgatitjen e sallatave të freskëta me fruta. Kështu do të arrini të merrni vlerat më të larta të qërshive edhe në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Ato janë nga elementët më të mirë mbrojtës edhe për sistemin tuaj kardiovaskular. Sipas ekspertëve, këto fruta të kuqe janë një ëmbëlsues I preferuar për shumë njerëz gjatë verës. Janë një burim I pasur me zinc, me hekur, me kalium, mangan dhe bakër. Kaliumi ka efekte pozitive në shëndetin e zemrës dhe është një komponent I rëndësishëm I qelizave dhe lëngjeve të trupit që rregullojnë punën e zemrës dhe presionin të gjakut. Ato kanë në veti mjaft të mira antiinflamatore. Në sa I të efekteve të forta antiinflamatore, ky frut I kuq ndihmon gjithashtu edhe në përfitime të tjera shëndetësore, siç mund të jenë kundër dhimbjeve të kyçeve. Të pasur me antioksidant, polifenole, vitaminë C, vitaminë E, beta-karoten, ky frut gjithashtu parandalon edhe dëmtimin e qelizave që shoqërohen me procese inflamatore dhe rekomandohet për njerëzit që vuajnë nga artriti dhe dhimbjet e kyçeve. Gjithashtu ekspertët sugjerojnë që të konsumoni 25 deri në 30 kokra qërshi në ditë në mënyrë që të merrni përfitimet e tyre maksimale. Qërshit ndihmojnë me sistemin tretës. Përveç acideve të ndryshme mbrojtëse, qërshit ndihmojnë gjithashtu edhe punën e lukthit, zorve dhe pankreasit dhe stimulojnë gjithashtu edhe tretjen. Përveç kësaj, qërshit nxjerrin ujin nga trupi dhe kështu lehtësojnë edhe sistemin e zemrës dhe qarkullimit të gjakut dhe aktivizojnë punën e mërqisë dhe të veshkave. Gjithashtu, substancat antibakteriale të qërshive pengojnë gjithashtu edhe në shëndetin që të mos agravoj. Gjithashtu qërshit janë një mbrojtje shumë e mirë në dobi të trupit tuaj. Ekspertët vazhdimisht cilësojnë ato si një nga produktet më të pasura ushqyese në dobi të organizmit tuaj. Përfshirja e qërshive vazhdimisht në dietën tuaj mund të ndihmojë gjithashtu edhe kundër rrullave dhe plakjes. Qërshit të rekomanduen për njerëzit që vuajnë nga astma, alergjit, rrullat dhe problemet të tyre të plakjes, dhe janë një produkt me shumë përfitime në dobi të organizmit. Si të tilla, ato janë një ndihmë shumë e mirë në dobi të shëndetit tuaj, dhe kështu mund të ndihmojnë edhe në fuqizimin e trupit dhe shëndetit tuaj. Qërshit përmbajnë antioksidant dhe vlerat të shtuara në dobi të trupit. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë në përqëllim që të plotësojnë, të mos së zëvendësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi I kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake,
ndërveprimet dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.